do nisim këtë emision duke shkuar në një lidhje të drejtë për drejtë nga Doha e Katarit me miken ton Suela Alliu. Suela, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes gjithë. Atëherë shpresoj që të jesh shëruar sepse pa diskutim më kanë thënë që ke qenë smur, pa qesh. Okay, so, jam sigur që supozohet që bëhet më kritikur pak zëri nga stadiumet, por është ndryshim i kohës. Ndodhet edhe këtu që është freskuar koha dhe. E kuptoj. Ka kaluar pak. Suela, si ka qenë atmosfera këto ditë në Katar, skuadra vendase tashmë i ka dhënë lamtumirën përfundimisht Kupës Botës dhe duke lënë vendin ekipeve pretendente. Tifozët kanë qenë të pranishëm në masë. Po, është e vërtet, ka qenë shumë tifoz, ka pasur atmosfera të bukura, përveç se dje faktikisht ishte edhe ndeshja Katar Holland. Holland nuk vajte shumë mirë, kështu siç supozohet, dhe kishte një entuziazëm shumë të madh nga vendasit, nga shumë bështetës të Katarit këtu, por që nuk vajti mirë atë. Suela, çfarë ke parë gjatë këtyre ditëve, ndonjë gjë të veçantë, ndonjë gjë të bukur nga Doha, nga Katari? Kam vizituar një nga zonat e tjera ose fan zonat që është hapur për një nga qytetet këtu në Lusail, edhe është bërë një atmosferë shumë e bukur, më ka bërë shumë përshtypje sepse kishte vërtet një kishte shumë njerëz, ishte një crowd i madh edhe njerëzit të gjithë kanë një lloj interakti midis tyre, bën foto, flasin të gjitha nacionaliteteve dhe kanë një atmosferë shumë e bukur. Çfarë ke qenë duke kënduar në atë moment kur ke bërë video në stadium? Ishte një nga 15 minutë midis dy fazave të ndeshjes, edhe ata kanë një DJ që gjithë atyre momenteve dhe ka qenë një nga këngët që ato kanë vendosur në 15 minutë. Mirë, Suela, sot do të ndjekësh ndonjë ndeshje, do të shkosh në një stadium për të parë? Sot nuk do kemi mundësi që të shkojmë në një stadium, por me shumë mundësi në direkt në fan zone. Ndeshjet njërë nëse dy ndeshjet e fundit që do shkruahen. Kush janë tifozët më të zhurmshëm aty ke fan zona ku ti shkon për të parë takimet? Anglisën mëse kam vënë deri tani, edhe brazilianët, meksikanët ka pas shumë. Brazili bëri një bum të parë, po ashtu ka qenë nga ndeshjet që ka pas shumë. Ka patur kështu rëmuja pasi konsumojnë alkool tifozët, sidomos këto britanikë, të cilët shquhen për konsumimin e birave. Për atë pjesë nuk ka patur, ndoshta ata janë munduar të bëjnë maksimumin e tyre. Di një rast dikush ka provuar që të marrë alkool në mënyrë të fshehtë në stadium, por pa arritur ta bëjë atë. E kemi parë ditën e djeshme disa video që qarkullonin nga pushimi i ndeshjes me njerëz të cilët kishin gota birë në stadium, nuk e di a kanë qenë pa alkool apo jo. Kjo mbetet për të parë. Atëherë në stadium shiten bira pa alkool për momentin. Është dishme bira pa alkool, por otherwise nuk ka shanse që të ketë. E kuptoj. Mirë, Suela, të falenderoj për këtë lidhje të shpejtë. E hapëm së bashku me Dohën e Katarit për të marrë një atmosferë dhe një emocion nga ky qytet i kampionatit botëror Katar 2022. Faleminderit, Suela. Faleminderit shumë, ju përshëndes.